Në këto anije luftarake stërvitën detarë tanë. Ata kanë ardhur nga uzinat e kooperativat bujqësore, nga kantieret dhe shkollat. Populli dhe partia u kanë dhënë një mision të madh mbrojtjen e kufive tanë detarë, për të cilën ata përgatiten çdo ditë. Heroi i popullit Spirokote i ka jetuar vitet e pare kur ish partizanët u bën detarët e parë të flotës son luftarake detare. Ata morën varkat prej druri dhe dolën në det të hapur. Ishte 15 gushti i vitit 1945. Partia dhe komandant Enveri u kërkonte që të qëndronin si malet përmbi dallgët e detit. Rritja në vite duket kudo, duke mbështetur gjithmonë në forca tona me mësimet e partis dhe porosit e shokut e Merhoxha, gatishmëria e teknikës luftarake është ngritur me pjesëmarrjen masive të detarëve dhe kuandrove. Dashuria për detyrën ushtarake është e shkrirë në dashurinë për detin. Në sytë tyre, ai qëndron për herë i kaltërt, për herë i pastërt dhe i bukur. Në sytë detarëve është tërat dhe ujën i bukur. Përmbi dallgët e detit, ata ndjejnë ritmin e hapave të Shqipërisë socialiste, jetën e bukur e të lumtur të popullit që u ka dhënë emrin e detarit. Këtë emër, ata janë betuar se do ta mbajnë gjithmonë të nderuar, ashtu si gjithë brezat e shokëve të tyre që kanë shërbyer në flotën luftarake detare. Kjo shkollë që mban emrin e dashur të besnikut të partisë, shokut Ysnikapo, është shprehje e qartë e kujdesit të partisë për rritjen e flotës son luftarako detare. E krijuar në gushtin e vitit 1961, ajo ka përgatitur gjatë këtyre viteve kuandrët e flotës luftarake, tregtare, si dhe pranijet e peshkimit. Nga klasat dhe kabinetet, studentet kanë nisur rrugën e bukur të detarit, duke e zotruar e drejtuar me pjekuria njët që u janë besuar. Ata i kanë quar më përpara traditat e lundrimit të popullit tonë. Ata e dinë se ilirët u kishen dhënë emrin e tyre anijeve që çanin detrat. E dinë se Sami Frashëri ndronte për shkollën e detaris në ujët e ftohtë. Gjithmonë të gjalla i ruajnë detarët aktet heroike të heronjëve të popullit Ilija Dashi dhe Frani Vanaj që dhanë jetën në kryet e detyrës.
Veteranët e flotës son sot janë të finjur. Ata vinë mes detarëve të rinj dhe I tregojnë për vitet të 60 kur udhëheqësi I dashur dhe I paharruar I partisë son Shoku Enver Hoxha brenda në kështjellën e tyre revizioniste u thoshte carëve të Kremlinit. Baza e Vlorës është e jona e do të mbetet e jona. Detarët në qëndres heroike këndonin atë këngë që a kishin mësuar male tonë. Ja do mbetet Vlora jon, ja do bëhet shkrumbe hi. Me komunistët në ball, duke zbatuar mësimet e partisë dhe porosit e shokut Enver Hoxha, Detarët kanë arritur gjithmonë në rezultate të larta në përgatitjen politiko-luftarake. Bashkë me gjithë popullin ushtar, që qëndronë për herë në gatishmëri, Edhe detarët stërviten intensivisht duke zbatuar kërkesat e artit ton ushtarak popullor për t'i dhënë përgjigjen e merituar kujtdo që do t'guxojë të prek atë dheun ton të shtrenjtë Republikën Popullore Socialiste të Shqipërisë. Përdorur në mjeshtri teknikën luftarake, detare kuadro gjithmonë së bashku përgatiten me objektivat avancuara për t'i kryer me devotshmëri dhe vigjilencë të lartë detyrat që u ka ngarkuar partia dhe populli. Ata luftojnë që çdo detar dhe anije të jetë flamurtare e zbatimit të mësimeve të shokut Enver Hoxha. Duke vepruar me disiplinë shkencore e ndërgjegje të lartë, luftohet për të përgatitur për situatën më të vështirë, për të goditur armikun atje ku ai nuk e pret dhe për ta zgjesuar atë me sulmin e parë, me prerën e parë. Lart përgjegjësie, duke realizuar çdo objektiv të stërvitjes, detarët kanë arritur tregus të lartë në gatishmërinë luftarake. Permbi dallgët e detit, ata janë mbetuar të qëndrojnë si malet, gjithmonë të pamposhtë. Kjo është porosia të dheut
që i ka në roje të kufinjve të ti detar. Kjo është porosia e popullit që u ka besuar detyrën e shenjt të mbrojtjes sa të dheu. Mësimet e pavdekshme të shoku të Nerogja në mendje dhe në zemër, Grush Çelik rreth Komitetit Qendror të partisë, me shokun Ramiz Alia në krye, edhe detarët tanë janë mburoje Çelik të atë dheu tonë socialistë.